Bună efort, un bun efort. O să leg o puș. Am făcut cușarina. Cușarina. O, bun efort. O, sligat, pra cușa, sligat, cușa, cușa, ca să-i bun că n-a lăsca ni ea, păr ne famen. Spătii cuș, mi dol păr pora nășta bibiam pa ișem. Mas cum mi dol mas cuș, nășta i bia pa lichivia mas, nu banes cuș. Cuș mi-a nis mucoit, sma bon mu, sășta ea mea, sășt caracter ea mea, mucoit o cuș, eveș ni-ar vle zogu, e ce ea vă. Mirdita Kosarina. Mirdita. Kosit çop una jote kosit të pritën aty se tresat. Çok je pun. Me kom presidenti i shtetit sta vrasë në këto 3 minuta si kom nejtë të kom jetë. Lutem vlo, jam lirë ma rrugën. Se unë nuk jam atë në punëve. I kam bërë cajt ca vite edhe nuk e di që është fjallë a fjallë. Oj, Kosarin, për shko kusha këto veç me të kanë zuaj sa prejeri. Apo mërvesht, tam saj pe os dhe nxë. Apo nin. Edhe mes më ka qëtë rrugës për e se thoi në holko për si berat kusha femna. Lutem dhe gëmë se ma ndzune frimën se... Shqo, une kam bërë simpatik. Edhe të lutem mës me detyre të përtaz dhe të bëjë këtë për sa më lara mante. O, veç jam pyytje dashnia se pak në rëshedohëm, apo një, edhe nga. Që kje kusha? Pa tam që kje kusha, për të ka vonë për ty. Që kje kusha, as nuk hanë, as nuk pen, as nuk bje, as nuk shuhet, po më shku vene. Me se më bo kërto, bre, kërëri më bo kërto, kërët një njëna me konë sen me të posë nga të kam shrote në kujtë, ashtë jo pa sharak. Om se prik, bre. Ja, bre, se s'prik, apë shfar prik, bre. Po sa tragje pëshet u fart. Kus është bre rakipi? Po është bre, kus është rjave, bre, pa leo hisë tina, po shalojnë. Nga, a te që është problemi? A bre, sa po këshirë që sa? Si më kanë një ati, që është sekret, sa së më kanë... A besa, e kështë e një sto vjetë i kom bo, që këtë trupi jam që ka që po, kur një femë në rrugë nuk e kom dole. Në kanë atyre jam, ja mu femë në vetë vine, kështë e në vetë në vine. Vetë kanë orë ti me di që arë firë të kom, sa femë në vje mu, ti që me ndës bre, ti sa femë në të bëjnë mas me, po së po di, kështë e rrinë, ti mu ke ti këtë shka. E dhone se kam dashtur dikur, kur, jam të mirë. E mine... Ma bre mine, më së mle mine, po është va mine, më së rënqishtë. E mine, për luna, e mine. O, e mine, e mine. E mine, po në va mine. E mine. Dietin se sa të dua. Pasta, pasta, si të galoj. Po ka gjo të bol. Emine, vërhine. Alo? Po shë, ku je vë? Apo vje vë borë se më ka pri shkjerë vë? Që tu në katumin tem, në balej. Jera me pa pak pëshërit edhe më pri shkjerë. A, lo, më së vëna, parim njerës. Shto luna me t'i dam për këm gjithë në tërë. Kuku, sa i mirë. Sve lo luna për gjithë. Se jam të fresht ati ove. Unë të ranë una për masti. A ti mundësi më më një mua. Po, mëre veç falë, po unë të ndimë gjithë qka. Më ka pri shkjere, po jam të prit një shok, po do shtë më thonë,
A ki mundësi me ma gjithë në kënë nëj marimong me morë kjerë? Ja, vëlla marimong nuk këra vëmë për bratë. Jo, bre, por, o bre, ati unë e të ranë, unë amas ti, o kuku, krejt albumët e tua, krejt fotografit e tua, krejt, krejt, unë i morë. Ati që një arë që kështë pas knutë në shakje jame, i ke arru që robat, o pasha sotën unë me ato, flejmë nërë kryemë, o la, a i kesh më këti këshyri dhëmë, që në mërë të lëve në të irit e këkshë, mesajin të që oba, të ranë të elefon, mesajin, po e minja mërë unë jam, o kuku, të ranë unë amas ti, të ranë unë. E mine shumë ja bo me nërejt që t'gumë se jam shumë nërvës. Edhe me t'a këtë të anu të smim me me. O, ku bre pas, une nuk e ti, bre. Që nuk e ti, dhëtë me ti masi jetan këtë dhëtë me avon i zhjede. O, bre nuk e ti, masajin ta që oba, ty me telefon. O, ku bre unë të ranu në mas të oqë, më vjen, po më hidhët me kop një guri, më t'am shumë krye për dashnis. O, ku bre nuk e ti, më vjen, dhe më ngu. Po, ju mërës unë të ranu në okur që ti më Po, pidash nisë më më shkën lëmë përgoj, o, kuku, bro, lëmë, apë makë në mbratë, kongrosë kanë me besume, kërti ka të krejtë familja jenë të ngonë atë rënë, mi mështë. Ishë me bukër, ishë me bukër. O, falim ndërit e di, bre, kitë më tonë, o, bre, hajtë bre, apë makë në kongrë, për ti, për ti, hajtë. Jena në rrugë, zbanë, se në një këshia. Po, kërkosh nuk të ka. Po, kërkosh nuk të ka. Hajtë, bre, lëmë, ka dole, këna, ma, hajt, luth, na. Okay. Për ti, për ti. S'kam gjumë në si... Po s'po ma therë, bre, di që shma shumë... Që shma ta therë, me... Po ma shumë, t'i kënë ma me shpirtë, që kënë lajfë sa mirë, a? Për ti, s'kam gjumë në si... Ke bosh në jetë një dashu... Ka dalë më rëllo s'ko bomë në zvetë, për mu, aj, në dhe... A ka ujtë dikosh, ej? Me mërë mali Për me të pas Doj hel në për qafi Vi pran dritarës tande E qaj me ljot Si kur fëmi Së bashku kaluam Dhe kryuam Të shtrehtëm dashuri Rap i vetmua Kujtoj ditën moj Dhe netët me ty Sa m'ka marë mali me pa Nuk kam dasht me ty me unda Dite natur të kujtoj Eh në zemër të mbaj Vajt O kuku pra alam vëlla O kuku alam që kom që të mërën kuka kolë si u mirë Langë të fafarunëm Po a Po pëse si e mirë Së ti, bre! Këti e lëpak se më bone marak, thash diqe! O, bre, o lapë, se kërë pa të shëti e që të po më ndonë! Se, A, dhe, kush o kjo? Kush o lodhe? A, lohi ka pak? Qës po të shko kush? Po miro... A, je mira, qës je? Mirë, mirë... Lëpë në të hirë, është kjo! Shoj, a dhe që rabi huj kjo kush? O, vlo... A, me s'pak, me s'pak dhe të nej. Mu prish kjerë, pa, ta që më ta që në vullë në stakja, pa. Ja, ishe shëshnu me vlo. Pa. Lëpë në të hirë, është kjo. Që kushë t'y të respektaja, pa mërvesh? U mirë, vlo, kja përkëptën që vizndim li pas e mu prish gumbër. A, në regull kush kja nuk në rish gumbër, pika por. Edhe një herë t'asht të respektaj kushëm, jetë joli mirë. Po, në regull t'asht mu se të rishto qikëm, se... Jetë joli mirë, Ja. Në vesh lypa ndim se posh, në rrugë lypa ndim se një nga në mirë. A, dhe se ka thonë më të rëshqiptore, e më një më. O, loj, shumë që e mirë, si dijen të anë më në herë. Po, thua, e ke dore në kush, më shtu me dore se dej më rëllë tau. O, le, fre, so, la pina ta hiri, kjo le. E që kam i vota, shatë, që më shpe. Me kam pas ke punë me si këtë. Pa më imë. Jo, pra, unë nuk kam punë me tonë me ti, e kam punë. Kumë për muë. Te, a, dhe tas të dosh më nëzirë, pe lofën t A? Kërqon të është këtina? Kërqon të është kërqon pravo, kërqon pravo, dhe u kryje e punë. Kush me smatesh, më të kalëzaj. Me smatesh një mratë.
Dhe më ratë në dërtat mija, do së të jam. A po më një mënë atë illo? Ta kolë mi kip kjerën. E kjo kja rritë, ja? Bo, bo, bo. Po, një maj për hajtë për asë që nga... A të ka prishë që kja kun kusha? Po, kusha kja. Unë e s'kun pënu guma për bobe e më ka pënu shëm zvitër. Po, a? Po, ka pënu shëm... Se sot jo li miru, bo, e ka përse? Po, për një maj se që nga gjopi që nga, për asë. Po, në që nga. Se po t'u nërdh guma kusha. Po, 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 le, ma... Ani kush nërdh rejshështë dhe, sa premem... Asë të si ka di me nërdh, le. Unë e vesh djeshta me t'bu mirë, pa shërë, 5 rova i paska kusha. Uerën, le, se vina ta e në resin, le, se s'i lidhe. A ti përshko që kjo kusha? S'di, s'kom su fort. A s'kem su, te dhe t'nërdh, s'gëtër mikrofë ma shërë. Me qëtë guma? Su dhe ti, se t'vy nesër të bëj kjerë. Ti, unë e kreti ti. Ka jek njëri me kosë dyat? Pe e ka kush me shtipë fëllir altër, shpët kanë zëjt. Se ku ma mirë është, që nërë me full me këtë përë. Jo, e leja për kërë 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 Kështë më një me frysë kam punë për burë. Po, mëgjese. Ja me goj, faj gove. Po, svoj më rëllon me goj gja aja punë. Po, a? Svoj jo. Na, po, na. E, qa bëna, i mirë që shi e, familën vesh, ka të dorë, sa i në hapë. Oj, mam, oj, mam, hem nana, mam! Ja, vesh, ta si në gjën, nga, vesh, burë, vesh, mam, hem gjën! Hem gjën, të më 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 të Mirë, mirë shumë, e qësh me a bëzë zidhe në burë? A kina i mjeshtra, Allah Hilo? Në, no, unë ka mjeshtra, veç pepeksyrme. A ki lukë qajtë, se veç tri herë mi më shonë masinë dhe jetë, besaj. Po e valohi, kërë shumë në të nërejtë, ashtë të së më kime nërejtë, ajnë, ti, zoja. Ko, ko, nën, nën, nën! Nën! O, bre, këti lavinata iri! Nën, kush? Lavinata iri që ka prish traktori! Kuma lavinata iri? Qëmëre që kjo lavinata iri ka prish traktori, në është të pëtja miri! O, këj e lavinata iri! Lavinata iri! Ta hongësha, zonin den! Brel, a i faldjani? Qës jel? Qës për jetë? Zuta hongësha se zgotin nën, pa shko! Ja, stoj e fërla, ja, stoj e fërla! Lavë qës jel, një mirë familje në Shem e pilçana e vjelin të lujt, diçka me vjelin, shem e kitë mirë, shem që atëm me kitë mirë. Në atë të zheni, hajni mirë, të shbija krejt? Mirë, mirë. A të ka rani shbija të qida leva? Fantastik. Kuj jetë e pise, kuj jetë e poshtë. Jo, kuj jetë, jam falë, falë, falë. Ja, heqe dyrën, heqe dyrën, heqe dyrën, heqe dyrën, ka dalë, heqe dyrën, luë dhe të qikë në naj, Sa ki me zoj, ka dalë që? Sa ki me zoj? E tranhuve c Kujeti, O, moj ti. Pas ka si e to. Nalo. Ska më nol. Nalo mora. Nalo ku se mora femne. Mo femne. Sa punën banok jam. Me po sa më një jo. Asti asti. Ti mi. Ai, ta, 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 Ata vetë, apo mërë vesh, për shtetë zgullohë? Jo, morën ketë, për. Ta si pas ka kërgjohë, për. Ajde, ajde, për shtetë.